Ministria e Arsimit ka përcaktuar datën 21 qershor, ku do të zhvillohet gara për autoritetet e reja drejtuese në të gjitha institucionet e arsimit të lartë në vendin tonë. Edhe në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës ka përfunduar tashmë faza e përzgjedhjes së emrave që do të garojnë në këto zgjedhje. Janë 4 dekan në garë për rektor të Universitetit Aleksandër Mojsiu. Fushata në këtë universitet tashmë ka nisur zyrtarisht. Mes tyre do të kandidojnë Shkëlqim Fortuzi, dekan i Fakultetit të Biznesit, Osman Metalla, dekan i Fakultetit të Studimeve Profesionale, Andon Kume, dekan i Fakultetit të Shkencave Politiko-Juridike, dhe Lindita Mukli, e vetmja zonjë, dekane e Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit. Kujtojmë se Universiteti Aleksandër Mojsiu është drejtuar në dy mandatet nga viti 2016 deri në vitin 2024 nga rektorja Xeonela Sotirovski, e cila tashmë për shkak të ligjit të arsimit të lartë nuk mund të rikandidojë sërish. Gara duket se do të jetë fort mes kandidatëve. Kujtojmë se garë do të ketë edhe për të zgjedhur dekanët dhe shefat e departamenteve në 5 fakultetet e këtij institucioni të rëndësishëm arsimor.